NATO filloj të mërkurën së më të madhe ushtarake që nga periuda luftës sëftot dhe një luftani amerikane u largua nga shtetet e bashkuara për të kaluar për mes Atlantiku drejt teritorit aleancës në Europë. Aleanca ushtarake përëndimore ka bërë të ditur se rreth 90.000 forsa do të marim pjesë në sërvitin disa mujore të quajtur mbrojtë si i vendosur 2024. Operacioni sërvitor ka për qëllim të vendos në provë mbrojtjene NATO-së, ndërko që vazhdon lufta e Rusis në Ukrajin. Aleanca do të demonstrojë aftësine saj për të përforcuar arenën euro në përmjet levizjes transatlantike të forcave nga Amerika e Veriut. Stid Faz Defender 2024 do tjetë një demonstrimi që arti unitetit tonë, fuqis dhe vendosëmëris për të mbrojtur njëri tjetrin, vlerat tona dhe rendin nërkomtar të bazuar të kregullat, tha General Kavoli. Tërvitja është projektuar si një simulim i përgjigje se aleancës prej 31 vendesh antare nda një sulmi nga një vend rival, si që është Rusia. Gjënë servitit do të zhvillojnë një seri manovrash më të vogla që do të shtrirë nga Amerika e Veriu deri në kraun lindor të Natos, pranë kufirit me Rusin, pritë të marim pjesë rreth 50 luftanije, 80 avion dhe mbi 1.100 mjetë e luftarake të oksore. Kjo është stërvitja më e madhe që nga viti 1988, kur umbaj së stërvitja Reforger, gjatë luftës sëftot. Ajo vjen në një moment kur NATO ka transformuar mbrojtjen e saj që kur Rusia filloj surmin dhe Ukrajinës në vitin 2022. Alianca ka dërguar mira forca ushtarake në kraun e saj lindor dhe ka përgatitur planet më të zjeruar që nga rënje e bashkimi sovjetik për të mbrojtur nga një surmi Rusisë.